Akuzave të rithemelimit të Berishës, avokati Sokol Mungjesi u sulmua me urdhër të Edi Ramës, ministri i Brendshëm Taulant Balla ju përgjigj duke thënë se policia po e ndjek rastin me prioritet, por edhe vetë ai personalisht. Kam komunikuar edhe personalisht me kolegët e avokatit, sapo kam marrë dijeni dhe i falenderoj për disponimin qytetar në funksion të sqarimit të ngjarjes. Duke i uruar shërim të shpejtë Sokol Mungjesit, shpreh keqardhje që nga kati i tet hidhet edhe në këtë rast një kazan me helm për publikun me qëllim vetë viktimizimin politik të një të korruptuari madhor, shkruan Balla. Për të marrë më shumë detaje lidhur me këtë ngjarje, unë do të jem në këto momente në komunikim të drejtë për drejtë me kolegët Gjana Çallaku nga spitali, njërësh edhe me Sokol Demën nga redaksia Report Televizion për të marrë detaje sa i takon pisave të hetimit, por edhe identifikimit të njërit prej autorve. Do të ndalem fillimisht me Gjoanën për të kuptuar më shumë nga gjendja shëndetësore e avokatit Gjoana, çfarë ka arritur të mësosh? Rovina, të përshëndes. Në fakt që prej orëve të mëngjesit të ditës së sotme, avokati Sokol Mungjesi, ndryshe siç njihet edhe avokati i ish kryeministit Sali Berisha, ndodhet pranë ambienteve të spitalit të traumës, duke ju nënshtruar kështu të gjithë ekzaminimeve shëndetësore, sa i takon incidentit të ditës së sotme, ku u dhunua nga tre persona. Sa i takon më konkretisht gjendjes shëndetësore, nga jo çfarë unë kam arritur të mësojnë burime brenda spitalit të traumës, bëhet me dije që gjendja shëndetësore është për krahasuar me më përpara dhe gjendja është jo e qëndrueshme. Në fakt ka dëmtime të shumta sa i takon në kokë, po ashtu edhe në pjesën e ballit. Pritet që në 48 orët e ardhshme, pra të ketë edhe duhet të qëndrojë të paktën në spital për të parë dhe për të nënshtruar të gjithë ekzaminimeve të duhura, pasi ka marrë fraktura të shumta sa i takon në pjesën e kokës. Të paktën këto janë disa nga informacionet të mësuara në rrugë jo zyrtare, pra nga buri brenda spitalit të traumës. Duhet të theksoj në fakt që kemi parë që prej orëve të para të mëngjesit e deri më tani kemi parë disa persona dhe thuajse ndjekës të partisë politike, pra të rithemelimit, persona të cilët kanë ardhur dhe kanë vizituar avokatin Sokol Mungjesi këtu tek trauma, siç e përmendët dhe e ndoqëm dhe tek kronika më herët, një ndër ta ishte edhe vajza ish kryeministrit Sali Berisha, Argita Maltezi, po ashtu kemi parë dhe militant të tjerë të partisë të rithemelimit, të cilët kanë ardhur pra tek trauma për të vizituar Sokol Mungjesin. Në fakt duhet të ndalem pak dhe tek vizita ku ishte edhe drejtori i policisë së Tiranës, zoti Tonin Vocaj, ku qëndroi për më shumë se sa rreth një orë pranë spitalit të traumës për të parë kështu gjendjen e shëndetësore sa i takon dhe Sokol Mungjesit, dhe më pas është larguar nga ambientet e spitalit të traumës pa dhënë një prononcim për mediat, kjo dhe për shkak të pistave të hetimit tashmë që po hetohen për të ruajtur kështu dhe informacionin në mënyrë konfidenciale sa i takon dhe autorëve të këtij incidenti ditën e sotme. Faleminderit Joana, faleminderit për raportimin, të uroj punë të mbarë në vit. Të ruar televizionistët që raportova dhe më herët, ne do të jemi tani me Sokol Demën për të kuptuar më shumë qoftë nga pistat e hetimit që ka policia deri më tani, po nga ana tjetër edhe tek identifikimi i njërit prej autorëve të Sokol. Dua që të ndalem me fillimisht së bashku këtu si u arrit diçka e tillë, çfarë janë, cilat janë informacionet që kemi deri në këtë moment. Në fakt ka qenë një punë hetimore disa orë Shërovena në lidhje me identifikimin e autorëve të kësaj ngjarje. Të rënd, policia deri në këtë moment e ka mundur të paktën njërin prej tyre ta identifikojë, por për shkak të sekretit hetimor dhe të gjendjes krejt sensitive pra të ngjarjes, refuzohen të japin identitetin e tij të plot publikisht, pasi po vijon në mënyrë të imtësishme pra hetimi, sidomos për sa i përket lokalizimit të këtij fundit, por edhe dy personave të tjerë. Ka patur një kontroll në banesën pra e personit që është identifikuar, por nuk është gjetur aty. Sigurisht që ka patur disa kontrolle të tjera që po vijojnë nga ana e policisë dhe njëkohësisht hetimi ka vijuar me kthyerjen e një numri të konsiderueshëm të bizneseve dhe të kamerave të sigurisë në zonë përreth ku ndodhi edhe ngjarja, por sidomos edhe në zonat e tjera ku mendohet se kanë lëvizur pra tre autorët e kësaj ngjarje të rëndë, por akoma nuk ka një identifikim të plotë të dy personave të tjerë. Sigurisht që përsa i përket dinamikës së ngjarjes, tashmë ka një qasje më të qartë policia, referuar jo vetëm dëshmitare në vendngjarje, por edhe pamjeve të kamerave të sigurisë. Burimet pranë Bluve thonë
se fillimisht pra tre agresorët janë afruar dhe kanë patur një komunikim me avokatin Mëngjesi, më pas kanë nisur dhe kanë qelluar me shpulla në pjesën e fytyrës dhe krejt në fund pra kanë nxjerr mjetet e forta, kryesisht një levë të paktën ka patur në dorë njëri prej tyre dhe të tjerët me shumë mundësi doreza hekurin në duar dhe e kanë qelluar në pjesën e sipërme të kokës duke shkaktuar fraktura të shumta, siç në fakt raportoi edhe kolegja Xhana Çallaku pak më herët. Sigurisht që më një herë pas akteve barbare ata fillimisht janë larguar në këmbë, por mendohet se janë larguar me automjet pra nga më tepër të arratisur. Gjithsesi, policia deri në këto momente që flasim po punon pra për lokalizimin e tyre dhe ka një nismë realisht serioze për zbardhjen e ngjarjes. Mbetet i vështirë identifikimi të paktën përmes kamerave të sigurisë, duke patur parasysh se ata janë të veshur krejtësisht me të zeza dhe kanë patur kapele, çfarë sigurisht e bën pak më të vështirë identifikimin, por nuk kanë qenë të maskuar pra në pjesën e përparme të fytyrës, çfarë nuk mund të kenë ngjallur kurreshte nga qytetarët e tjerë në momentin kur ngjarja ka ndodhur. Gjithsesi, hetimet po vijojnë, nuk ka një pistë të plot dhe konkrete se çfarë ka ndodhur, pasi marrja në pyetje pra e avokatit Mëngjesi nuk është bërë akoma, duke patur parasysh gjendjen e tij shëndetësore. Në orët e para pra të ngjarjes pranë spitalit të Traumës kanë shkuar agjent për ta marrë në pyetje, por ka qenë e pamundur. Njëkohësisht në orët e mesditës pranë spitalit të Traumës ka shkuar edhe drejtori i policisë Tiranës zoti Tonin Vocaj, por me sa duket akoma nuk ka patur pra një qasje të plot për marrjen e tij në pyetje dhe për dhënien e një dëshmie konkrete pra e cila do të zbartë jo vetëm dinamikën e ngjarjes që ndodhi, por edhe shkakun pra që këta persona pra donin ta dhunonin avokatin e njohur dhe me sa duket ka patur një ndjekje të këtij fundit jo vetëm ditën e sotme pra nga banesa deri në afërsi të kopshtit ku do të lindte djalin, por me shumë mundësi edhe më herët për të kronometruar dhe për të organizuar gjithë ngjarjet që ka ndodhur sot. Në qartë, faleminderit Sokol. Faleminderit për raportimin dhe për detajet që ndave drejt për drejt me ne. Faleminderit ju.